الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد صدق الله العظيم Falënderimi dhe lavdrimi i takon vetëm se krijuesit të gjithësisë Allahut Xhalla Xhelaluhu. Salati dhe selami gjithmonë ja dërgojmë Hazrat Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, shokëve të tij dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar xhamat, jemi në 10 ditën e fundit të muajit Ramazan dhe prandaj sot do të folim më tepër për mundësitë e shpëtimit. Ajo që është më e nevojshme për ne që të fitojmë nga ato mundësi që Allahu Xhaleshanu na mundson në këtë muaj në muajin e Ramazanit që janë dhuntit shumë të mdhaja, mundësit shumë të mdhaja, që besimtarit të fiton nga mirësita Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dhe prandaj, këto ajete që i lexova, gjithmonë duhet të kemi parasysh se Allahu Gjelle Shanuhu thot ve uzlifet il gjennetu lil mutekine gajre ba'id. Besimtarve të ruajtur, të mbrojtur, të devotshëm, le ta dinë se xheneti u afrohet shumë afër. Allahu na bëft prej banorëve të xhenetit. Po kjo është një siharit shumë i madh që xheneti të afrohet ty me atë që ti përgatitesh për xhenet. Ajeti tjetër, Allahu Gjeleshanu u thot, hadha ma tu adune li kulli e vabin hafidh. Pra kjo është ajo që u premtohet për se cilin që pëndohet dhe që eruan besen e dhënë. Allahu na bëft prej atyre që jemi gjithmonë prej atyre që pëndohemi. Tobe dhe istighfar të bëjmë. Kërkojmë falje prej Allahut dhe të pëndohemi të Allahu Gjeleshanuhu dhe besën që ja kemi dhënë Allahut gjithmonë të mbam dhe me këtë besë të jetojmë dhe shpirtin me këtë besë të adorzojmë. Në vazhdim ajeti tjetër thot, men hashi errahmane bil gajbi wa gja e bi kalbin munib. Ata të cilët që Allahu Gjeleshanuhu i drohen, janë të friksuar prej Allahu Gjeleshanu dhe ashtë i këthymur të Allahu Gjeleshanu me zemrën e ti të sinqert. Allahu në bëf prej atyre që Allahu t'i dromi, Allahu t'a besojmë, të ajtë të këthemi me sinqeritetin më të madh, insha Allah. Prandaj të ndëruar, në këto 10 ditë të muajit Ramazan që kanë betur, gjithmonë duhet të dim se pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem bënte porositë veçanta në 10 ditët e muajit Ramazan. Kanë Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, vetë pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem, në këto 10 ditët e fundit, yajtahidu fil ashri lawakhiri ma la yajtahidu fi ghairi. Aqë te për angazhoheshte dhe bante përpjekje të mëdha në këto 10 ditë që nuk i bante në tjetër kohë, ashtu sa bante në këto 10 ditë angazhim të madhë. Pra, shumë pak kalonte në gjumë,
gjithë natën e kalonte në ibadet, po jo vetëm vetë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thirrte edhe familjen e tij që edhe ata të gjenden në këtë ibadet të Allahu xhaleshanuhu. Pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam që vërtetohet me hadith thot: "Idha dakhala al-ashru ahya al-layl." Kur hynin këto 10 ditët e fundit të muajit Ramazan, gjithë natën e kalonte duke i bë ibadet Allahu xhaleshanuhu. Dhe familjen e vetë thot Eka dhe Ahle im qonë të prej gjumi që të ngrien të i bojnë Allahu të i badet vë gjedde vë shedde l'mizer dhe pejgamberi sallallahu a.s. ban të përpjekje maksimum dhe aq ma te për shtërngohasht e që të gjindën në i badetin Allahu gjelle gjelalu. Pra me këto fjalë të ndëruar me këtë hadith të pejgamberi sallallahu a.s. marim këto mësime që në këto 10 ditë të fundit të muajit Ramazan është nata e madhe, nata e kadrit. Dhe që mos të hiqë nata e kadrit, bën përpjekje prej fillimit të këtyre 10 neteve e deri në mbarim sa më tepër të gjendesh në ibadetin Allahu xhaleshanuhu. Me këtë nuk do të thotë se vetëm këto 10 ditë edhe tani mbaron gjithçka me ty. Mirë po, në këto 10 ditë është një mundësi shumë e madhe që të shpëtojmë. Allahu na shpëtoft nga zjarmi i xhehenemit dhe na boft prej banorëve të xhenetit ya rabbel alamin. Këtë mundësi mos na dalë prej dore, mos na hiqje prej dore. Bani përpjekje maksimum kush kudo që gjendet, kalonje në ibadetin Allahu xhaleshanu. Mos ju mashtroje e ndëtimja, dëfrimi, muhabeti që tu largojnë nga ibadeti. Mos tu mashtroje që të vish të falish farzin, të dalësh të qëndrojsh pak jashtë, pa pastaj të vish të falish vetëm namazin e vitrit dhe mbaroj gjithçka. Të ndëruar, sigurisht se pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam shëmbëltyr për mbar njerëzimin, ai ishte i cili thot, këto 10 netët e fundit i kalonte pa gjumë, i kalonte në ibadet, i kalonte si është më mirë duke ju lutur Allahu xhaleshanuhu dhe bante përpjekjen dhe angazhimin më të madh. Për posë saj, familjes vetë ju qitë gjumin dhe i thirte që edhe ata të marrin pjesë në ibadet Allahu xhaleshanuhu. Dhe pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam me këtë na thot me një hadith ku Ibn Abbas radiallahu anhuma anë nëbija sallallahu aleyhi ve sellem kale il të misuha fil ashril e vahiri min Ramadan, kërkoj një lypnje natën e kadrit në 10 ditët e fundit të muajit Ramazan. Prandaj të ndëruar, është një çështje madhore këto dhuntita Allahu xhaleshanu që ju kanë dhënë këti ummeti. Sikur që është nata e kadrit, sikur që është muaji i Ramazanit, sikur që është agjerimi në muajin e Ramazanit, sikur që është leximi i Kuranit, sikur që kemi ndodhit që kanë ndodhur në muajin e Ramazanit, betejë e Bedrit, çlirimi i Mekës dhe ngjarje të tjera shumë të mëdha, këto na bëjnë me dije se muslimani nuk guxon të jetë në muajin e Ramazanit për tac. Po përkundrazi, duhet të jetë aktiv në punë, duhet të jetë aktiv në ibadet, duhet bëje përpjekje maksimum që t'i fitoje të mirat të Allahut xhalle xhelaluhu për këtë jetë dhe për jetën tjetër. Allahu na bof prej banorëve të xhenetit. Allahu na bof prej atyre që ta kuptojmë drejt fen islame, që t'i marrim këto mësime prej Kur'anit dhe Sunetit të Muhammedit alayhi salatu vesselam. Prandaj të nderuar, vazhdojmë me ajetet në suretul Kaf, ku Allahu Gjeleshanu, për ata të cilët që janë të sinqertë, për ata që i frigojnë Allahu Gjeleshanu, dhe gjithmonë jetojnë me atë droje që mos të vijë do një moment që ti të hidhrohesh me Zotin, me Allahun, me krijusin tëndë, Allahu Gjeleshanu thot, udhuluha biselam, dhalike jomul khulud, thamë se gjenneti afrohet, dhe mirësia e madhe në gjennet, Allahu xhaleshanuhu thot do t'u thuhet atyre të cilët që kalojnë me ibadet, do t'u thuhet atyre të cilët që e falin namazin, do t'u thuhet atyre të cilët që zbatojnë urdhin Allahut, do t'u thuhet atyre të cilët që i friksohen Allahu xhaleshanuhu, udkhuluha biselam, hyni në te të shpëtuar
të shpëtuar për gjithmonë. Kur do të vijë kjo fjalë që të thuhet ditën e kiametit, hyn në xhenet për gjithmonë i shpëtuar, Allahu nasib na bof të gjithëve ja rabbel alamin. Po kjo është e kënaqësia më e madhe, kur do ta ndëgjosh për krijuesit tant, udkhuluha bi salam, hyni në xhenet të shpëtuar. Se kjo është dita e përjetshme. Pra, pasi të hysh në xhenet, nuk ka dalje prej xhenetit. Aty për gjithmonë do të vazhdojsh. Kënaqësi më e madhe se kjo nuk ka. Lumturi më e madhe se kjo nuk ka. Si arrit më e madhe se kjo nuk ka. Prandaj të nderuar, me këtë ajet Allahu Xheleshanu na bën me dije dhe na përgëzon se kjo thirrje do t'i tingëllon në vesh çdo një besimtari që ju ka përgjigjur ezanit. Çdo një besimtari që ka qiu urdhnin Allahut në vend, do t'i vije në ditën e kiametit kjo thirrje në veshin e tij. Udkhuluha biselam, hyni në xhenet të shpëtuar. Allahu ja rabbel alamin na bof prej atyre që të shpëtojmë nga zjarmi i xhehenemit. Prandaj mundësitë e shpëtimit janë shumë të mëdha. Mundohi sa më tepër të fitoni nga këto ditë të muajit Ramazan që kanë mbetur edhe pak, se kaluan 2/3 dhe ne kam betë edhe 1/3 muajit Ramazan. Allahu ja rabbel alamin të gjitha lutjet ne i pranoft dhe na bof prej atyre që edhe më tepër të bëjmë përpjekje për veten tan, të fitojmë nga kapitali që quhet kapital ahireti ja rabbel alamin. Vetëm boja të zëri për na knoqe bre. Lahum ma yashaun fiha wa ladaina mazid. Allahu xhalle shanuhu në vazhdim të ajetit 35 në surën Kaf thot kështu: ata aty kanë çka të dëshirojnë. Çfarë mund të mungojë në xhenet? Çfarë mund të mungojë në atë që Allahu e ka përgatitur për ty? Mundohemi në këtë dynja të përgatisem në shtëpitë tona që kur gjo më këtë mangësi. As përse afërmi nuk mund të jetë si ajo që e ka përgatitur Allahu për ty. E, tani, Allahu Gjeleshanu thot, lehum ma jesha une fiha. Ata aty kanë gjithë shka që të dëshirojnë. Lehum fiha ma jesha une. Allahu Gjeleshanu në bot për atyre që t'jemi banor të gjennetit. Po aty nuk ka gjo që t'mungon. Aty nuk ka gjo që synin t'a dëmton. Aty të knaqe shpirti, të knaqe zemra. Por atë dhunti, atë mirësi, e ka pregadit Allahu për ty. E ka pregadit Allahu për ty, derisa ti ishe i përpikt për të mbajtur fjallën Allahut, për të mbajtur besën që ja ki dhënë Allahut, për të zbatu urdhnin Allahut, për të mbajt porosit e pejgamberit Allahut. Allahu Gjelle Gjelaluhu do të thotë në ditën e kiametit, udhuluha biselam, hyni në xhenet të shpëtuar për gjithmonë. Dhalike jo mulhulud, por aty tani ato që hyn, prapa nuk dalen. Nuk dalen, nuk thehen prej aty, se ato që do të hyn në xhenet, do të jetojnë për gjithmonë. Nuk ka më vdekje, nuk ka mbarim, por aty ka vetëm kënaqësi, sa të jetë prej anës Allahut, ilel ebed, për pa fund. Allahu na bof prej banorve të xhenetit, ja rabbel alamin. Lahum ma yashaun fiha, por aty gjithçka ka që të knaqen ty, ti që u knaqen këtë dynja me ibadetin Allahut, do të knaqesh në ahiret në xhenetin Allahut. Ti që zbatove urdhnin Allahut me agjerim, do të knaqesh në xhenet me të mirat e Allahut. Ti që morë abdes për hir të Allahut dhe nuk patë këtë tër qëllim, vetëm zbatojsh urdhnin Allahut, Allahu do të knaqe në ahiret me xhenet, ja rabbel alamin. Ve ledejna me zid, të ndëruar, po jo vetëm kaq, në xhenet gjithçka ka. Fiha ma la aynun ra'at. Në xhenet ka çka syri në dynja kurse ka pa. Vela udhunun semiat. Veshi i njeriu kurse ka ndëgjuar për atë të mirë që ka në xhenet. Vela khatara ala qalbi bashar, dhe ku e ndërmend si ka shku me ato të mira që Allahu xhalla xjalaluhu i ka kriju për banorët e xhenetit. Tani ti je banor i xhenetit. Kjo do të thotë se Allahu Gjeleshanu të ka marrë në pranin e vetë. Allahu të knaqen ty në dynja dhe të knaqen në ahiret. Allahu të donë dhe Allahu të mbronë dhe Allahu mirësit e tia t'i e pëty që ti të knaqesh me të mirët Allahu në ahiret në gjennet. Vële dejna me zid, vële dejna me zid. Allahu Gjeleshanu thot e të na ka edhe ma shumë se sa ti që me ndove. Allahu Akbar.
pasi të hysh në xhennet. Gjithë këto të mira që na i tregon Kurani Azimushan, Allahu Xheleshan thot diçka dhe më tepër ka. Kjo më tepër të ndëruar, sigurisht se gjithëve na shkon ndërmend, çfarë mund të jetë kjo më tepër se sa kënaqësia më e madhe në xhennet, që aty kur gjon nuk mungon, të gjitha të mirat e Allahut aty janë, xheneti i përgatitur, si është i përgatitur për janë se Allahut me një fjalë, kun fe yekun bahu dhe bahat, zbukurohu dhe zbukurohat, muslimanit i afrohet, po ka diçka që ledejna me zid, më tepër se kjo ka dhe një kënaqësi. Allahu na bof prej banorëve të xhenetit. Allahu na bof prej atyre që në xhenet kur do të hyjnë besimtarët, do ta shohin Allahun xheleshanuhu. Wujuhun yawma idhin nadire ila rabbiha nadire. Me fytyra të ndriçuara, me nur fytyrat e tyre do të kijen duke pa dhe duke shikuar të madhin Allah. Kjo është ajo që thuhet valedejna me zid, dhe kemi edhe ma tepër dhe ma shumë knetësi që do të ndijen banorët e gjennetit. Banorët e gjennetit do të ndijen këtë knetësi, po ata që e kaluan në dynja me agjerim, ata që e kaluan në dynja me ibadet, ata që e kaluan në dynja me namaz e me abdes, Allahu në bëtë prej atyre që të lexojmë Kur'an. Ja këto ajete që e lexuam, 5 ajete në suratul Kaf, që janë një siharit shumë i madh, një përgëzim shumë i madh për çdo një musliman, për çdo një muslimane, për çdo një që thot la ilahe illa Allah Muhammedur Rasulullah, Allahu xhalla xjalaluhu na bëf prej atyre që këtë fjalë ta thomi me sinqeritet, se nuk i takon adhurimi tjetër kujt përveç Allahut. Atëherë Allahun ta adhurojmë, prej atij ndihmë të kërkojmë, atij sejdë të bëjmë, Allahu do të na kënaqë inshallah në ahiret me xhennetin e tij ya rabbel alamin. Prandaj të ndëruar, me të vërtet janë këto ditë shumë të mëdha, këto net janë shumë të mëdha, porosin po ju la, bani qka të bani, mos të mashtroje një defrim i kotë, një muhabet dhe një ndjeje e kotë, të largohen nga ibadeti Allahu Xheleshanuhu. Bani qka të bani, porosin e pejgamberit qonje në vend, shëmbëltyr në bani e pejgamberin sallallahu aleyhi sallem, a i vetë banë të përpjekje maksimum që ta kalon pa gjumë dhe duke i badet Allahu Xheleshanu natën. I badeti i natës është një i badet që nuk e zavendëson kur gjo, për shkak se ti atërje shumë i koncentrumun dhe i lidhësh dhe i drejtohash ati dhe kërkon prej ati, ja Rabbi, ja Rabbi, ja Rabbi, Allahu Xheleshanu këtë zo e donë, këtë thirje e donë, kësaj thirje i përgjigjet, Allahu Xheleshanu u përgjigjet të gjitha tyre që me sinqeritetin matë matë i drejtohan ati dhe kërkojnë prej ati. Të ndëruar, ka dhe shumë që të folët, mirë po me gjitha të duhet ju përkujtoj se në këto 10 ditë të mëdha, në këto 10 ditë të fundit të muajit Ramazan, në të cilët është edhe nata e madhe, nata e kadrit, kaloni me Kur'an, kaloni me lexim, kaloni me ibadet, kaloni duke fal namazin, kaloni më tepër duke ndëgjuar vazhdon asiate, duke ndëgjuar ligjëratet fetare, duke ndëgjuar fjalën e Allahut dhe porositë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yahtar ma kana lahumul khiyara. Allahu xhalla shanuhu krijon çka të doj. Dhe kur kush atij suni përzihet me atë që ai krijon dhe zgjedh çka të doj, atyre nuk u takon zgjedhja. Nuk mund ti të zgjedhësh diçka përposa atë që Allahu xhalla shanuhu të ka zgjedh për ty, të ka zgjedh që t'jesh në këtë dynja me Kur'an, dhe ti mos ja kthesh shpinën Kur'anit, lexon nga Kur'ani dhe jeton me Kur'anin, dhe do të dalësh nën hijen e Kur'anit në ditën e kiametit. Prandaj të ndëruar, gjitha këto të mira, Allahu Xheleshanu i dha për njeriu, që njeriu të jetë mirënjohës ndaj të mirave të Allahu Xheleshanu. Këtu duhet të përkujtoj me 6 gjëra, të cilat gjëra duhet njeriu të jetë i kujdesshëm që mos i dalin këto 6 gjëra nga thesari vet, po të fitoje prej këtyre 6 gjëna mirësitë Allahu Xheleshanu. Njëna prej këtyre thotë është kështu: "Men ruzika shukr lam yuhram ziyade." Kujt Allahu ja ka mundsuar që të jetë falënderues ndaj mirave të Allahut që ja ka dhënë, Allahu asnjëherë atij nuk ja pakson, po gjithmonë të mirat ja shton. Allahu në Kur'an thotë kështu: "La in shakartum la azidannakum." Nëse ju jeni falënderues,
ndaj të mirave të Allahu Gjeleshanu që ju ka dhënë, Allahu edhe ma te për do t'ju shtonë. Allahu edhe ma te për do t'ju shtonë dhe përëndaj. Përkujtoj një Allahun, falenderoj një Allahun. Për të mirat që Allahu ne ka dhënë, dhe nëse ti atë falenderon, Allahu edhe ma shumë do t'i shtonë, dhe këtu nuk ka dyshim se kjo të shtohet dhe të sigurohet prej anës Allahu Gjeleshanu. E dyta, me ruzika sabër, kujtë Allahu Gjeleshanu i ka dhënë durim, është ba durimtar, e sidomos durimtar duke hecë për para, durimtar duke ba ibadet, durimtar duke mësu, duke ledzu, durimtar duke punu, durimtar duke mendu për vetën tënde, këtë dynja, të mbash familjen tënde, dhe për ahiret të sigurojsh inshallah mirësinë e Allahut, ajo inshallah të jetë me xhenet, ja rabbel alamin. Allahu Gjeleshanu në Kur'an thot, kul ja i badi e ledhina amenu të ku rabbekum, lill ledhina ahsenu fi hadhi dunja hasene, dhe ardullahi vasia, innema ju vëffe sabirune, e gjrahum, bigajri hisab. Thua ju, oj dashmi jem Muhammed, o robrit e mi që keni besuar. Pra, është si arit shumë i madhë, ti që beson Allahu, ti që thua amen tu billah, besoj Allahu një, ti që dëshmon vërtetën dhe thua eshhedu en la ilaha illallah dhe eshhedu enne Muhammed e Rasulullah, Allahu Gjeleshanu me këtë emen të thirë në Kur'an dhe thot, o robrit e mi që keni besuar, kemi besuar, thonit e gjithë që besojmë Allahun, amen na billah, amen na billah, e besojmë të muadhin Allah dhe ati i qofshim falë dhe inshallah vetëm atë ti i badet t'i bëjmë dhe vetëm prej ati i ndim të kërkojmë. Amen tu billah është fjala më e madhe që e thot zemra e muslimanit në këto ditë të Ramazanit. Amen tu billah, o robrit e mi që keni besuar, ki një frikë ndaj Zotit tuaj, pra asnjëherë mos harro atë që e beson. A ti t'i drohësh që besimin ton mos t'a prishish, mos t'i drohësh me atë që beson, mos t'i drohësh me atë që don, dhe të ndëruar, tu duhet të jesh i kujdesshëm që mos t'i drohësh Allahun Gjeleshanu. Ata që bën mirë në këtë jetë, kanë të mirë të madhe. Lilledhina hasenu fi hadhil dunya hasene. Mos harro, çdo të mirë që e bën ti në këtë dynja, ajo të kthehet me njëherë ty në këtë dynja me të mirë, prej anës Allahu Gjeleshanu. Vë ardullahi vasia, toka Allahut është e gjërë, ndërsa të durushmeve, ato që janë durimtar, dhe durojnë dhe bëjnë sabër, e gjëruhum bigajri hisab, të Allahu Gjeleshanu shpërblime t'i kanë pa kufi. Shpërblime të panumrume. Allahu na shpërbleft për durimin që e bëjmë që qëndrojmë në xhami. Allahu na shpërbleft për atyre që me të vërtetë të ndëruar durimin duhet ta kuptojmë drejt. Shumë kush ndeshta me durimin dhe tallët. Thot gjatë kohë thot un pran xhamis kam qëndruar, po asnjëherë nuk kam hyrë në xhami. A kam bërë sa duhet sabër? Po. Po një gjo mos harro. Përkujto se ato që hyjnë në xhamin këtë dynja ju garantohet në ahiret gjenneti. E ato të cilët që i mbërzitë në gjamiën këtë dynja, dhe ta gjajnë vendin se ku do të shkojnë në ahiret. Letë më ndojnë pak për vetë vetën e vetë. Pra ndaj të ndëruar, bëhi durimtar të sinqertë që ndroni në ibadetin Allahut, që ndroni në gjami, mos dilni pirej gjamië, sa fillon dersi dhe dikush me njerë ma shpetot të pi edhe një cigare. Hashave kella, Zotin amroft, po prej asaj hajrë nuk i e vallahi. Vetëm se dëmton vetë vetën, shkatron vetë vetën, a largosh nga ibadeti Allahu Gjeleshanu. Se të rrishtë në dëgjësh, është e ibadet. Të rrishtë në mësësh diçka, është e ibadet. Të durësh aty bashkë me ata që bëjnë ibadet, është ibadet. Allahu prej atyre në boftë. Inna ma ju vefës sabiruna e gjërë unë bigajri isab, Allahu Gjeleshanu thëtë të mirët e veta, dhe t'ju apë e besimtarve, pa kufi. Pastaj, dhe me ruzika të tobe, lem juhe me l'kabul. Kujtë Allahu Gjeleshanu ja ka mundësun këtë dynja që të bëje tobe dhe istikfarë. Qka do të thotë tobe? Të pëndohet Allahu Gjeleshanu për gabimet e bërë dhe thotë, ja Rabbi, me falë mu. Një gjotë të adije se Allahu Gjeleshanu
ja pranon pendimin atij. Pra jo të garantuam njëna me tjetrën. Nëse ti pendohesh, ti jesh i sigurt se Allahu xhaleshanuhu ta pranon pendimin tënd. Dhe Allahu thot ve huve alladhi yakbalu at-tauba an ibadi. Ai është Allahu xhaleshanuhu që pranon pendimin e rrobëve të vet. Ibadullah, na jemi rrobë të Allahut. Ti kthehemi atij, pendohemi te ai se Allahu na garanton në Kur'an se ai tobën e pranon. Ai pendimin e pranon. Allahu na bëf prej atyre që thonë ja Rabbi, këtë gabim që kam bërë, pendohem që edhe një herë kurse bëj. Dhe këtu të nderuar, Allahu xhaleshanuhu thot e pranon pendimin e rrobëve të vet. Dhe shlyen tek qiejat dhe e di çka punoni. Sun mshef me prej anës Allahu xhaleshanuhu. Gjithë çka bëjmë, Allahu ka dijet madhe për ne, pse si veprojmë edhe çka punojmë. Allahu na bëf prej atyre që të pendohemi sa nuk është vonë. Dera e tobës është e hapur. Mos na hikim këto ditë të mëdha. Bëni përpjekje maksimum që të shfrytëzoni nga të mirat e Allahu xhaleshanuhu, që ta shpëtoni vetveten nga zjarmi i xhenemit. Dhe tjetra që vjen të ndëruar, e katra, kujt Allahu xhaleshanuhu ja mundson që të kërkojë faljen këtë dynja me fjalën istighfar dhe thot astaghfirullah, o Zot, kërkoj falje prej teje, të mfalish ti mua. Një gjole ta dije se Allahu xhaleshanuhu ati istighfarin ja pranon. Dhe Allahu thot në Kur'an fa kultu staghfiru rabbakum innehu kane gaffara. Innehu kane gaffara. Allahu është falës i madh. Allahu i falën të gjithë ata që kërkojnë falje. Kërkojnë i falje prej Allahut. Jonë ditët e juja. Vallahi kjo ditë nuk dihet a do të vijë edhe një herë. Shfrytëzohet këtë ditën tënde, o vëlla. Shfrytëzohet këtë moment. Shfrytëzoj këtë ditë të fundit të muajit Ramazan, se s'dihet muajin tjetër do ta mbrin. Allahu na bëf prej atyre që gjithmonë prej Allahut kërkojmë falje dhe Allahu na i fal gabimet tona. Hazreti Nuh alayhis salam thot kështu: "Unë u thash popullit tem, kërkoni falje Zotit tuaj, se ai vërtet është falës shumë." Shumë falen Allahu xhaleshanu dhe i don ata që kërkojnë falje. Ndërsa në këtë dynja, nëse dikujt i troket në derë dhe i kërkon diçka, një herë dy përstreti nuk don të ndigjoje, nuk don të shofe. Ndërsa Allahu xhaleshanu, sa herë që ti jam syn derës atij, Allahu më shumë don ty. Allahu më shumë të afron ty. Allahu xhaleshanu ta pranon atë që ti prej atij kërkon. Dhe pastaj vjen e pesta, dhe men ruzika dua lem jahrum i ligjabe. Kujt Allahu xhaleshanu ja ka mundsu që Allahut me ju drejtu me lutje, një gjuhë ka sigurt se Allahu lutjen ja pranon. Allahu në Kur'an thot kështu: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Zoti juaj ka thon, Allahu xhaleshanu në Kur'an na thot: "Ud'uni, me luti ju mu, astajib lakum." Ose me thirrni ju mu, unë ju përgjigjem, unë ju pranoj lutjen e juaj. E ata që nga mendjemadhësia i shmangen adhurimit, i shmangen adhurimit ndaj meje, do të hynë të nënçmuar në xhehenem. Do të hynë të nënçmuar në xhehenem. Po përse ta sillsh veten që të largohesh prej ibadetit të Allahut? Përse ti të mos jesh i lumtur me lutjen që ja bën Allahut? Përse të të gënjeje dhe të mashtroje mashtruesi drejtë i mallkuar që të largoje nga shtëpia e Allahut? Të nderuar vëllezër, bani çka të bani, shfrytëzoni këto ditë të mëdha për veten e vet. Këto janë mundësitë shumë të mëdha që për të shpëtuar nga zjarmi i xhehenemit. Allahu xhaleshanu thotë: "Ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Ata që kanë mendje madhësi, që nuk duan ti përkulen atij, nuk duan ti lutën atij, ato do të hyjnë të nënçmuar në xhehenem. Dhe e gjashta, Allahu xhaleshanu, se tham gjashtë gjëra jon, inshallah asnjëherë mos t'i harrojmë. Po përse i përmenda këto gjashtë? Për shkak se dikush ndoshta nuk e ka mundësinë të gjendet në ibadet duke fal namaz.
Po, asë njëherë nuk ka mahrum që nuk mund të jetë mangësi, të jipët mangësi, se ka mundësi të bëje duva, ka mundësi të bëje istikfar, ka mundësi të ndëgjoje, ka mundësi të lutët Allahut, gjitha këto mundësi na jipën neve në muajin e shetë Ramazanit, dhe muslimani dyrë gjithmoni ka të hapura me këto parime islamet e jetoje, me këto ajetet i zbatoje. Dhe prandaj, kul inna rabbi jepsutur riska li menjesha u min ibadi, va jek diru leh, dhe ma enfaktum min shejin, fa uve juhlifu, fa uve khajru razikin. Të ndëruar, në muajin e Ramazanit, dhe në këto 10 ditët e fundit që jemi, taube, istikfar, ibadet, mos në mashtruaj diçka, dhe ja pregaditmi, inshallah të mbrim edhe të gjem, edhe të gjindmi në natën e kadrit, e cila është ma vlefshme se nimi muaj, dhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem vet ka bë përpjekje që natën e kadrit të gjeje në 10 ditët e fundit të muajit Ramazan. Pastaj, me fekste veçan të ndëruar, pejgamberi thot, kërkonje natën e kadrit, do më thonë gjindu në ibadetin Allahut në 10 ditët e fundit të muajit Ramazan. Nga ana tjetër, në fund të muajit Ramazan, muslimani jep një sadakatul fitr. Me atë sadakatul fitrin që e jep, një gjohë mos harro, sa Allahut garanton në Kur'an dhe thot, dhe ma enfaktum min shejin, fa huve juhlifu. Çka do që t'ja pishti, po e jep për Allah, Allahut ta zëvendëson. Allahut ta zëvendëson, po nuk ta zëvendëson një me një, këtë harronje. Fa uve juhlifu, atë që të garancon Allahu, atë që të dha ty pasurin, dhe të të shtoje pasurin, nëse ti nga pasuria jote ndihmon, nëse ti prej pasuris të ndë jep, nëse ti bash prej atyre që për Allah e jep, Allahu të garanton në Kur'an, fa uve juhlifu, fa uve khajru razikin. Pra Allahu të qka do të jepni, aj e kompenzon, atë dhe aj është dhurusi më i madh. Kur themi dhurusi më i madh, khairur razikin, furnizues, rezak, emni Allah, që ajt ka dhënë ty dhe ta dha dhe rëskun, ka të hashe, ka të pish. Dhe Allahu Gjeleshanu është më i miri furnizues dhe Allahu ja Rabbel Alamin. Në bëth prej atyre që të shkemi me mal halal. Në bëth prej atyre që nga mali jon të ndihmojmë aty në që s'kanë. Në bëth prej atyre që gjithmonë të jemi të kujdesshëm në pasurinë tanë, se pasuria jote nuk është e jotja për gjithmonë. Ti duhet ta dish se një ditë do dalë prej dorës tënde. Po e jotja është atë që ki dhon ti me dorën tënde. Ajo ty të shoqëron, ajo ty asnjëherë nuk të harron. Prandaj, të lumet ata të cilët që Allahu nuk e harrojnë. Për Allah japin. Allahun adhurojnë. Ati i lutën. Prej ati falje kërkojnë. E ata të cilët që Allahu nuk e njohin. Dhe Allahu në harrojnë. Këtu kemi një thënie shumë të madhe. Men asani dhe huve ja'rifuni. Kush më kundrështon mu, a i me njef mu se unë jem krijuesi i gjithësisë. E kush nuk e njef se ka Allah. Dhe tani e kundreshton Allahun Gjeleshanu, sallatu alejhi men la ja'rifuni. Allahu Gjeleshanu thot, ai që njef mu dhe më kundreshton dhe nuk më dhuron, do t'ja qoj një musallat mbi kokën e ti, ai i cili që nuk njef mu. La haula wala kuvvete illa billah. Sot gjendja e muslimanve në mbarë botën si ashte, gjithë mund të shikjoni dhe të mirë një mësim. Të marrim mësim të ndëruar, nëse a arrojmë Allahun, a i në bënd të arrojmë vetë vetën. Nëse Allahu në arrojmë, Allahu Gjeleshanu të qënë një që Allahu nuk e njefë, që a i ty të të bëje tërbije dhe të bënë azab. Allahu ja Rabbel Alamin, nga këto të qia në arruft ja Rabbel Alamin, dhe në bëvë prej atyre që të jemi gjithë mund të kujdeshëm. Ta përfundojmë me një thënje të Rabi ibn Haytham. Ky shok vetë u thot kështu. Me da, a e dini thot çka është smunti? Dhe me deva, a e dini çka është mjekësimi, si ta mjekojsh smuntin? Dhe me shifa, dhe çka është shërimi? Këtu gjithë mund të ndihmoni, po njerëzit e profesionit shumë më tepër. Po këto fjalë vlen shumë. Dhe prej këtyne mund të marrim shumë.
Tani kjo i pytin shokët e vetë që i ka pas gjithmonë në ligjiratët e veta, thot qka është smunti, qka është mjekësim, ta mjekoj smuntin, dhe qka është shërim, ta shëroj smuntin. Dhe ju përgjigjet dhe ju thot, e para, e da e dhunub. Smuntia e vërtet janë gjunahat. Po mirë, të fjala gjunahat edhe smuntia e vërtet të ndëruar, sot mjekësia ka dhënë shumë tepër kontribut për të na larguar nga dy harame të cilat i kemi para 1400 vitesh harame. Pse? Ato janë gjunahe. Nëse ti thën urdhin e Allahut dhe ushqesh me ato harame që Allahu ti ka ndaluar, pin nga ato harame që Allahu ti ka ndaluar, mirësh me ato vepra që janë haram, pastaj nuk ka kush shëshëron. Këto e i shofim të gjithë, ato të cilët që mirën me bigjos, ato të cilët që mirën me punë, që nuk i kanë hije muslimanit, që mos t'i përmendi një nga një, ju gjitha i dini se s'ka kush e largon më prej aty. E tani kjo thot kështu, qka është e smundja? Kjo është e një smundje, që tani shërimin e ka shumë të vështirë. E dhunub, gjunahet, gabimet, ato që i kjetë ndalume nëse i vepron, ti je ai i cili që kje një smundje në shpirtin tënd, që rënd ka që kush mund të qëron. Po qka është e shërimi? Qka është e mjekësimi? Si mund të mjekojmë këtë njeri? Do t'i thami bilistik farë, kërko falje prej Allahut, që Allahut të falje dhe Allahut të përmisoje. Dhe istikfarin të ndëruar asnjëherë mos e harroni, se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem thot, unë në ditë 70 herë, me një rivajet tjetër thot 100 herë thot, lypi falje prej Allahut. Me këtë që na mëson neve që asnjëherë mos harrojmë, duke hec, duke punu, duke lëviz, duke u shoqëruar me dikandin, duke shkuar në gjumë, duke hyrë në namaz, gjithmonë thoni astaghfirullah, astaghfirullah. Edhe sa dalim prej namazi, sa japim selam, thoni astaghfirullah. O Zot, kërkoj faljen tënde, më fal o i madhi Allah. Dhe Allahu është falës dhe na falje gabimet ja Rabbel Alamin. Dhe shifa, e çka është shërimi? Thot entetub fala taud. Të pendohesh prej atij gabimi dhe mos kthesh kurrë, atëherë je shëruar. Je shëru nëse bën tëube, pëndohësh dhe nuk thënë në atë gabim. Allahu na bëf prej atyre, ja Rabbel Alamin, që të pëndohemi me pëndim të sinqert, që mos të gabojmë, se gabimi i përsritur, ajo është me të vërtet shkatrim për vetë personin i cili që gabon. Me istikfar të ditë t'i kalojmë, natën e kadrit t'i shalës i ma mirë t'a presim, të ndëruar edhe njëherë do t'ju porosisë, për hir të këtyn netëve të mëdha, për hir të këtyn ditëve të mëdha, për hir të muajit Ramazan, për hir të atë këtij agjërimi që agjërojmë, mos t'u mashtrojë ndeja, mos t'u dëshpëroj, mos t'u mashtrojë dëfrimi, kaloni këto net në ibadetin Allahut. Kaloni këto net duke lexuar, duke ndëgjuar Kur'an. Kaloni këto net sa më mirë ashtu siç na doni mëdhi Allah dhe siç na përsiten pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam. Allahu ya rabbal alamin, pendimin na pranoft, lutjet në i pranoft, në bëth prej atyre që vetën të përmisojmë dhe në bëth prej atyre që t'jemi banor të gjennetit për gjithmon, kur do t'na thirët ditën e kiametit, udhuluha biselam, hyni në gjennet të shpëtuar për gjithmon. Të shpëtuar për gjithmon, kjo thirje do t'u vije atyre që Allahu në duen, atyre që urnin Allahu të zbatojnë, atyre që porosit e Muhammedit në vendiqojnë, do t'u vije thirje në ditën e kiametit, urdhroni hyni në gjennet për gjithmonë të shpëtuar. Allahu kështu na bëft nasib, ja Rabbel Alamin. Allahu na bashkoft me Hazreti Muhammedin në xhennet. Allahu ja Rabbel Alamin, na bëft prej atyre që në zemrat tona të dëpërton fjala Allahut, të dëpërton fjala la ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah. Wa akhiru davana enilhamdulillahi Rabbil Alamin.